Mirë, jemi këtu sërish drejt për së drejti, së pari do njohim me titujt kryesor zhvillimet më të rëndësishme që kanë ndodhur deri në këtë moment. Report Televizion siguron një tjetër video ekskluzive të momentit kur Hotel Bizant në Sarandë shpërthem nga Tritoli që u vendos nga Sotir Çabiri, djali i njëjtë prej pronarëve. Në pamje duket momenti i shpërtimit fuqishëm nga i cili duken tullat që fluturojnë deri në 250 metra largësi. Arrestohet në Belgjik kreu i klanit Duka, Leonard Duka, një ndër autorët e dyshuar të vrasjes së Santiago Malkos në gusht 2019. Duka fshihet në një banesë private në Bruxelles, teksa ishte në kërkim për vrasje. Ai njihet si armik i përbetuar i ish bosit të basteve Elvis Martina, i zhdukur prej gushtit 2022. Partia Demokratike rrezikon të mbetet pa fonde për zgjedhjet lokale të 14 majit. Sipas kodit, në ndarjen e fondeve merret parasysh rezultati i zgjedhjeve paralense ato të 2019-s që PD i bojkotoi, por për Enkeleda Libejan duhet të bëhet sipas rezultatit zgjedhor të 2017-s. Tre javë pas dhunimit të gazetarit të Report Televizion Elvis Hila, Partia Demokratike propozon ashpërsim të kodit penal për këto që prek gazetarët. Ina Zhupa propozon që kush dhunon punojësit e medjes të dënohet me 5 vite burg, ndërsa kanosja tyre me 3 vite. Ibrahim dhe Fatbarda Tabakaja sot numërojnë 54 vite martesë. Ata rrëfejnë në Report Televizion dashurin mes mësuesit dhe ishtë nëzënëses së ti. Ata thonë se dashuria duhet festohet çdo ditë dhe kjo mban në jetë edhe lidhje në qipë.